Derisa është paralajmëruar një duet me Sabri Fejzullah dhe Sinan Vllasaliut, ne ju njoftojmë se çka po vjen tjetër nga këngëtarët tanë. Momentalisht do më thënë jemi tu pregatit për gjërimet e vitit 3, tu inqizu këngët, pak të e vizitu diasporën, pregatitje për me shku me festu 28 nëntorin, do më thënë ditën e flamurit, këto e në trejat ma momentalisht. Për këtë fund vit, sigurisht nuk do të kemë nështa këngë të re, sepse do të arruj për pranverën e ardhshme, po për këtë fund vit jam t'i përgatit disa materiale me disa potpuri, edhe shpresoj do t'i realizoj, edhe shpresoj që do të pritë e mirë ashtu si kanë qenë edhe këngë tjerat. Më gjimë tërë me ka t'i shtip, e nas një në qumë pëngim, në Për festat e fund vitit kemi këngë të reja, kam albumin tim të ri, por jemi të e bërë gati edhe një album të ri me Shenjat e Belurit, një duet, që të shohim tash si do të na presin publiku, si do të mendoj që do të jetë i mirë, do të japim mundin. Jam në realizimin e një klipi, një duet, pastaj kam edhe një këngë solo. Po dëshiroj që të mbeten surprizë, janë këngë shumë bukura që mua më kanë pëlqyer shumë. Edhe po shpresoj që kanë më pëlqyer dhe adhurojnë mi. Ka shumë të reja, ka shumë bashkëpunime me kolegë. Me gjitha të djallëm kohës, do shifën gjitha. I kam disa potpurime, disa këngëtarë për televizionet ndryshme, po e kam edhe një këngë solistike timën, cilën besoj që do t'ju pëlqej publikut, do t'a këndoj për herë parë, dhe më thonë për fund festat e vitit 3.